Pas gjithë deklaratave që Mevlan Shaba ka qenë i ftuar në një program dhe ka folur mbi eksperiencat e tij në emisionin e dashurisë, karrierën dhe çdo gjë tjetër, ka folur dhe për ish konkurrente Lediana Prenga. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kjo e fundit, pa diskutim që intervistën e plot të Mevlanit e kanë ndjekur, madje edhe ka reaguar në profilin e saj në Instagram, sigurisht siç ajo di më të mirë të bëjë, duke dhënë mesazhe të koduara, por të gjithë fansat janë të bindur se ajo ka dhënë një kundërpërgjigje dhe një mesazh për Mevlanin. Dim të themi se Lediana Prenga ka qenë një vajzë shumë e pëlqyer nga publiku shqiptar. Ishte dashur e Mevlanit dhe e pëlqyer nga publiku, që ata të dy të ishin çift për një kohë të gjatë. Edhe pse lidhja e tyre zgjati shumë pak, dim të themi se ata ende janë on top në profilet e tyre në Instagram, në TikTok dhe kudo tjetër në rrjetet sociale, pasi kanë një popularitet goxha të madh që i pëlqejnë ata të dy si çift. Por Lediana Prenga ka vendosur të shikojë jetën e saj dhe për më tepër, ajo duket se ende mendjen e ka tek Mevlani siç ai e ka tek ajo, por asnjëri nga të dy nuk i hapin një hap tjetër për para lidhjes së tyre. Nëse ata të dy do të ishin vërtet bashk, atëherë publiku do të ishte më së i lumtur pasi e kanë kërkuar prej kohësh një ribashkim mes të dyve. Të shpresojmë se çdo gjë mund të ndodhë, por Lediana Prenga është më së vendosur për sa i përket jetës së saj profesionale të vazhdoj të ndjek ëndrrën e saj që ka dashur gjithmonë, fitnessin. Ndërkohë dhe Mevlani nga ana tjetër është duke ndjekur karrierën e tij muzikore.